nëna pret, djemt, vezit dhe ne po e mashtrojmë për ditë, hash këtu është atje, për edhe s'ka trup, si ka ndohë gje e keqet, në njerë e mashtrojmë, dhejmë ka ikur i ashtetit, e zvjen më në njerë, nuk e di, po që nëna dëgjon, shikon televizion. Duke një mëjtë, duke në pjesëran dhe nuk gjendë në asnë. Nuk të shoni se mund këtë ndodhë? Ekzekutimi tërë. Po përse, për shfarë arsye? Po, një djalë nga qua ky Koçolja, unë e njohë kështu, po nuk i ka kërkuar ndihmë për mbrojtje e mirit. I ka thënë që për një tokë të shqetur dy herë, i ka thënë që personat më kërcënojnë, personat që kanë bërë blerë e kësaj toke, ka qenë paletra toka. Si bënë shqiptare ato gjera që me këti, mi e për ka qilek regulojemi. Edhe kanë ardhe, kanë marë diku në kardhi që kanë marë në një fshat diku me një tjetër, ka shkuar ndihmë shqetë. Ka qenë armatosë. A ka pasë në dojnë konflikt ose shqetësi? A, si një gjenë konflikt me ta. Kush për tyre ka qenë armatosë? Fatmiri. Ka qenë armatosë? Po, nga problemet në diskon, që kishin nga shumë fjallë që nga këto... Janë kërstua nga njësë të tjerë që rëmbyen tokën, rëmbyen pronën. E ishte i gacu një monë në kushtet e mbrojtjes. A ty ka shkurë të mbroj këtë personin në fjallë. Nuk kam për një kurfë inteligent, i kam ftuar diku në mirë besim, ka një por dhe diku ku i kam shuar, i kam pëjtë njërës tjerë. Ska shansit. Policia Sarandës, u ka dhe një përgjigje lidur me këtë timen? Policia Sarandës, shumë dobet.